Demokratët kanë nisur të mendojnë seriozisht Oprah Winfrey si kandidatën e tyre për presidente në zgjedhjet amerikane të vitit 2020. Vetëm një ditë pas fjalimit të saj gjatë ceremonisë së Golden Globe, shumë prej ekspertëve janë shprehur se një kandidaturë e tillë nuk do të ishte as pak çmenduri, madje ylli televiziv edhe mund të fitojë. Ndërsa pyetjet e para që shtrohen është nëse ajo është gati të ballafaqohet me çështje të ndryshme dhe është gati të sakrifikojë popularitetin dhe pasurinë e saj. Janë jo vetëm nga radhët e politikës që mendojnë Oprah si një kandidatë të përshtatshme, por dhe miqtë e saj, gjatë një interviste për CNN, u shprehën se ajo po mendon seriozisht të garojë. Shumë prej demokratëve konfirmojnë se shohin tek Winfrey personin e duhur që mund t'i bëjë ballë garës së vitit 2020. Oprah, gjithçka që Trump pretendon të jetë e suksesshme, ja ka dalë mban vetë, bujare dhe lista nuk ka të sosur, shpreh një analist, ndërsa dikush tjetër e përshkruan se një presidente të mirë, sigurisht më e mirë se Trump. Tendon se jemi ende larg, në media ka nisur të përflitet se përballu Winfrey si kandidate për shtëpinë e bardh mund të jetë pikërisht vajza Donald Trump, Ivanka, e cila her pas here ka shfaqur ambicie për të qenë thjesht vajza e parë SBA-s. E nga ana tjetër, Trump duket se vijon të jetë një president i papëlqyer, pasi është shpëtuar me vërshëllime nga tifozët. Mediat amerikane raportuan se një kohë brohurime shoqëroi presidentin kur ai doli në fushë për të kënduar himnin kombëtar. Ndërkohë Trump është akuzuar edhe nga disa media se po punon pak dhe kalon kohën e tij në Twitter, televizion dhe vetëm në telefon.